Ato janë momente të dhënjës së lamtumirës së fundit zëvendësministrit të diasporës dhe investimeve strategjike Arjan Dacit, ceremonia e varrimit të të cilit u zhvillua nën patronatin e kryeministrit Ramush Haradinaj. Në mbledhjen komemorative në të cilën u kujtua jeta dhe vepra Arjan Dacit, kryeministri Ramush Haradinaj e cilësoi të ndjerin si njëri të ndershëm që i shërbeu atë dheut. Familja e nderuar i akademik Dacit e ka hungur bijën e vetëm, qeveria vendit një zyrtar të zërshëm, kurse kolegët një mik të dashur. E Prishtina e humbi një djalë të ri, një qytetar të edukuar dhe shembullor. I dalluar për vlerat lajta njerëzore, Arjani do të në mungoj. Kosova Nacionale, qeveria e vendit, ne kolegët e ti jemi përgjithsisht mirënjohës për përkushtimin në punë dhe në shërbim ndaj atë dheut. Dhimbje për humbjen e hershme të zëvendësit dhe bashkëpunëtorit të tij shprehu edhe ministri i diasporës Dardan Gashi. Unë ende nuk po mundem të besoj se këto fjalë janë fjalë mbushëllimi e përshëndetje me Arjanin. Ne që jemi shoqëruar që kemi punuar me Arjanin e përjetojmë dhe ndajmë dhimbjen me më të dashurit e tij. Arjani jo vetëm që ka qëndora djathët në dheqin e ministrisë, por dhe mbikë për të ndarë halle e derte private. Për të nderuar Arjan Dacin, nga Macedonia kishte ardhur Ministri Diasporës së Macedonisë Edmond Ademi. Më lejoni që në emrin tim, në emër të kolegëve të mi të Qeverisë Republikës Maqedonisë, që shprehin mbushëllimet në të thella. Është shumë pikëlluese dhe i dhimbshëm ky moment dhe kjo mbledhje ku për herë të fundit përshëndetim me mikun, kolegun ton Arjanin, i cili e deshti vendin e tij, deshti punën, cili zgjoi admirimin për përkushtimin dhe qasjen e tij të jetë profesional në detyrën si zëvendës minister i diasporës. Arjan Daci, që profesion kishte farmacin, u përkujtua edhe nga kolegët e tij nga Oda e Farmacistëve e Kosovës. Në emër të Odës së Farmacistëve të Kosovës, ju shpreh ngushëllime të sinqerta për rastin tragjik të ndodhit. Hareja që transmetonte është ajo që e karakterizonte. Diçka që sot na mungon në shoqëri. Diçka për të cilën kemi nevojë më shumë se kur për raporte ndërnjerëzore. Në emër të familjes Daci e motra Arjanit, Edi Daci Prapashtica falenderoi të gjithë për përkrahje në këtë ditë pikëllimi për familjen e tyre. Për përkrahjen, ushlime. Ceremonitë për të nderuar Arjan Dacin filluan mëngjesin e sotëm me homazhet në kuvendin e Kosovës, kur shumë qytetar, familjar, miq dhe lider të institucioneve të larta shtetërore, deputetë të kuvendit, bën nderime pranë arkivolit të tij. Ju a kujtojmë se zëvendësministri diasporës Arjan Daci, djali ish krye parlamentarit Nexhat Daci, kryetar aktual i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, vdiq dje aksidentalisht nga një orë tek bore gjatë skijimit në Brezovicë.